Familja Andri Ibrahimajt, bashkëshortit të Delina Ibrahimajt, zotron 4 biznese, mes tyre dhe një hotel luksoz në Qeparo, duke që në konflikt të pastër interesi me pozicionin që mban bashkëshortja ministre. Denoncimi vjen nga zyra antikorupcion e rithemelimit, që në përmjet zëdhon se Zgenda Vangjeli evidentoj bizneset e Ibrahimajt. Referuar vetë deklarimeve pranë ILDKPI, bashkëshorti i saj Andri Përparim Ibrahimaj rezulton një. Drejtues në hotelin luksoz me pronar babajnë e ti Atlantid Hospitality në Qeparo në bregun e detit. 2. Pronari subjektit tregtar Baqja SHPK, pronari subjektit tregtar Redfield Farm SHPK, pronari subjektit tregtar Te Baqja SHPK me numër tjetër identifikimi, por objekte adresë të njëjtë ushtrimit të aktivitetit me sa më lartë. Duke cituar ligjin për konfliktin e interesit, Vangjeli kërkoi Ibrahimajt t'i shpjegohet shqiptarve për këtë shkelje. Kur aksionet e pronësisë të regjistruar në emër të personit të lidhur me zyrtarin, në këtë rast në emër të virit dhe bashkëshortit të ministres, vlerësojnë njësoj sikur të ishin të regjistruar në vetë emrin e zyrtares Ibrahimaj, është koha që Delina Ibrahimaj dhe familjarët e saj të sqarojnë opinionin publik dhe spak lidhur me. Burimin e të ardhurave dhe procedurat e kalimit të pronësisë të pasurisë dhe procedurat ligjore që u ndoqën për ndërtimin e hotelit.